Bashkim Katiu është një nga figurat intelektuale që jetën e tij ja ka dedikuar Durrësit. Me një krimtari të gjerë dhe të pasur letrare dhe jo vetëm, ai ka qenë protagonist i ngjarjeve të rëndësishme të qytetit. Në një intervistë për Adrianet, intelektuali Durrësak është ndalur në atë që është ndryshuar në kryetemën e diskutimeve dhe debateve që po zhvillohen ditët e fundit, të cilat kanë në fokus shoqatën Durrësi. Duke vlerësuar këtë shoqat, zoti Kadiu shprehet se në rrugtimin ndër vite, ajo do duhet të ishte përfaqësuar nga individ me kulturë, dinjitet dhe kompetencë në shumë aspekte. Shoqata Durrësi është një shoqat me vlera, ku parashikoheshin ndërhyrjet në një mënyrë të kulturume dhe të mirësjelljes qytetare për shumë ngjarje dhe aspekte të ndryshme në zhvillimin e qytetarisë durrësake. Ka një ecuri, ka një zhvillim, ka dhe një trajtim, por më kryesorja dhe më thelbësorja për të hynë në themel të qytetarisë durrësake u duheshin pa tjetër njerës me kompetencë të plotë, me kulturë, me dinjitet, që ta përfaqësonin shoqatën Durrësi në shumë aspekte. Ne kemi rastin konkret, rastin e fundit, të një ndërhyrje të fuqishme në mbretërinë ose në thesarin e kulturës durrësake, si që jenë monumentet e ndryshme, arkeologjia e tjera tjera, ku shoqata Durrësi nuk i paraqiti ato forcat e veta intelektuale që ti kundërveshin padrejtësive që i bëhesh e qytetit Durrësit dhe që janë vazhdim duke i trajtu sa më keq. Pra në këtë rast, unë e shprej indignatën time si durrësak, edhe një moshë të tillë, mbi 80 vjeçët, që kjo shoqatë duhet kishte punu më shumë. Pas ndarjes nga jeta të kryetarit të saj, Shpëtim Etani, shoqata Durrësi do duhet të zgjedhë drejtuesin e ri, i cili në kundërshtrimin e shkrimtarit dhe gazetarit Kadiu, duhet të jetë një durrësak, jo vetëm me vlera, por mbi të gjitha autokton. Do ishte në krenarinë e Durrësit, që në kryet kësaj shoqate, të ishte një durrësak autokton, një durrësak me vlera, një durrësak me tradita, një durrësak që e njeh qytetarinë durrësake, që të kishte mundësi të përfaqëson të dinjësisht dhe të mos u përsëriqin gabimet e njëherë pasershme të saj shoqate të saj periudhe kur kanë jetu këto zotëri. Duke argumentuar arsyet pse kryetari që do zgjidhet duhet të jetë autokton, zoti Kadiu analizon dhe aktivitetin në bimësi të kësaj shoqate, duke u ndalur edhe të gabimet e bëra. Një ndër më kryesorin, ai veçon dhënien pa kriter të titujve qytetar nderi, duke nënvizuar se numri i tyre duhet të jetë i kufizuar. Të ardhit në Durrës, nuk është se nuk kanë dhënë kontributin e tyre qytetarë dhe kulturorë, por është diçka simbolike kur këtë qytet, si në çdo qytet tjetër, të përfaqësohet nga një autokton. Ai që ka 39, po ka edhe që kanë ardhur nga 12 e këtej, shtërgjyshër pas gjyshër, po më përflasë për qytetarë të nderuar durrësak autokton, që ne kishim plot njerës që mund të përfaqësonin. Nuk them që ai nuk e ka përfaqësuar mirë, dinjësisht, por mund të them dhe që ka shumë gabime se një qytet të bësh qytetar nderi njerës që nuk kanë dhënë aktivitet të plot, por janë përfaqësuar, kanë mjaftuar me një lloj pasqyrimi të jetës shoqërore dhe ju është dhënë me kuptuar që e kam dhënë kontributin tim. Kjo është në vazhdimsi. Pra këtë them, kjo është patkësia më e madhe për Durrësin, por që duhet jetë një fatmirësi më e madhe dhe dinjitetoze për Durrësin që të zgjidhë një qytetar durrësak autokton me vlera, me virtyte të larta për ta qu këtë shoqatën e Durrësit në ato stade që ishin kriju dhe kishin lindë. Po ta shikosh në të shumë të në raseve shumë nga qytetarët ish durrësak që ishin antarë të shoqatës Durrësit fillun të largoheshin. Kjo ishte një diçka, një emet e asaj kryesie, sepse u hapën, si me thënë, si vaj lagnor, që themi ne, si vaj në lagnor, u hapën ky qytetar nderi qytetit. Falë, nuk e them për nëjë diçka, po që të vishet të lesh mazdore një qytetar nderi të sa vjeqarë, si për shemë dhe rëzdi cara, inxinjeri një, qytetar
dursak, njëri familjar, një familje e ndigjuar, me aktivitet gjërë patriotik, ose shumë të tjerë, si për shembull profesor Bedri Rama, ish profesor gjimnazi i administratori, i Birja Demramës, një nga figurat qëndrore të shoqatës bashkimit saj së kohe, qytetar Neri, më shpeqen ose me realizu një e gjë e tillë. Po u kapën me disa gjëra ku për ato 30 vitet e kësaj demokracie po kanë dhënë një kontribut për cilën e kanë vlerësuar për jetë qytetar Neri, më duket pak si tepër. Unë di me këte moshi jam, në Durrës, për fajsi e qytetarisë, nderit kanë qenë vetëm 16 figura. Kështu që dëshëroj që shoqatës Durrësi t'i afrohet një figurë qytetare dursake e denjë për ta drejtu dhe për ta ngritu dhe i herë në kambat shoqatë për cilën ka qenë vazhdimësi e që shoqatës bashkimi apo të vazhja tjerë. Por, a do të jetë pjesë e garës për të drejtuar shoqatën Durrësi, aktivisti bashkim ka diu? Unë për vetën time jam në moshën 81 vjeqe, kështu që nuk është se nuk premtoj, po është puna se nuk ja arrim dot, por shumë arsye sepse në këtë moshë njerëzit kanë kërkesat të tjera më të kuqme në imediate familjare. Tu ka akoma njerëz shumë të mirë, shumë të zotë, shumë të përparuar. Disha të shtoja dhe këte, në qofë se do kërkoheshe një nga këto figurat, diri në pak momente për para unë thashtë tjetë dursak autokton, është e për te, po mund të them për brezin tim, po unë mund të kem djalin tim, kështu që një shoku im ka një djalë të veri që ka linë në Durrës, nuk do thotë që babaj vetë ka nga Shkodra edhe ka linë djali këtu, për kundër që a i djalë duhet jetë. Këtu, sepse i ka të gjitha mundësit për me esë për para me ngrejt shoqatën Durrësi në... Ndërsa shoqata Durrësi mbetet në pritje të procesit zgjedhor, intelektuali Bashkim Kadiu është i qartë dhe i prerë në përcaktimin se ajo nuk i ka përfaqësuar densisht dursakët, ndërsa ardhmja mund të ofrojë një tjetër realitet. Deri në këtë moment shoqata Durrësi nuk ka arritur të përfaqësojë siç duhet. Absolutisht. Atëherë, gjë në këto momente që flasim, po ta shikosh ecurinë e shoqatës Durrësit në të gjitha aspektet, në të shumtën e rasteve ka gabime të rënda. Se nuk mund të përfaqësohet Durrësi me 30-40 qytetar nderi njëra mës tjetrës. Pse duhet ta bëj bashkimin ai qytetar nderi? Pse bënë një rrugë që u prish për 3 vjetë, po e ke bëu 3 herë më vëlla. 3 herë njëra mës tjetrës. Ç'është kjo? Ose qytetar nderi bashkimi pse? Se shkoj hapi një kanal atje, edhe o burra që të anderi, të janë blera që janë lëshu si themi ne, si fleta, bakalit.